5 gra dhe 14 fëmijë janë riatdhesuar nga kampi famkeqi al-Holit. Ky lajm u bë fillimisht i ditur nga një gazetar i NBC-s, ku pas publikimit të fotove në rrjetin social Twitter, kreu i qeverisë Edi Rama zbarkoi me njëherë në Liban për operacionin e shpëtimit dhe të riatdhesimit të shqiptarve nga kampi al-Holit në Siri. Ndërsa këtë të dielin nga aeroporti i Rinasit, shefi i qeverisë cilësoi këtë operacion të vështirë. Këtë herë 5 gra dhe 14 fëmijë, të cilët mundëm t'i shkëpusim pas një përpjekje të gjatë, një operacioni të ndërlikuar me shumë vështirësi dhe jo pak rreziqe. Ka pasur vërtet rrezik edhe për jetën e personat për shqirë operacion. Ky është kompleksiteti i operacionit. Kreu i qeverisë tregoi edhe arsyet sepse dy persona refuzuan që të ktheheshin në Shqipëri. Dy raste që ne i njohim, personash dhe nuk mund të bëj emra apo t'jap identitete personash që janë refuzuar, por nga informacionet e marra në rrugë inteligjente, janë persona që janë pengje. Pra janë pengje brënda kampë. Janë persona që nuk shëputën dot, që kanë frikë, që frikën e kanë bazuar në faktin se gjatë momentit shkëputjes mund të marrin jetën. Për të riatdhesuarit nga kampi al-Holit, Edi Rama bëri me dije se do të kenë një periudhë karantinimi, si dhe do t'ju bëhen ekzaminimet mjekësore.